shkuar do t'jemi për gjatë ditës së sotme. Dy të rinj që kanë korur sukses si në Shqipëri edhe jashtë vendit në konkurse të ndryshme ku kanë marrë pjesë. Njëri sa i takon sportit, tjetra konkurseve të bukurisë. Kemi qenë më herët me të në studio kur është kurorzuar si një nga vajzat më të bukura të këtij vendi, por jo vetëm, edhe në pjesëmarrjet jashtë Shqipërisë. Por sot ajo vjen me një tjetër angazhim të saj. Ja për çfarë bëhet fjalë mbas gjithë kësaj shkëputje në fakt prej ekranit, rikthehet kështu. Paula Mehmetukaj është një nga vajzat më të bukura shqiptare. Ajo kurorzua Miss Universe Albania 2020. E prej atij momenti ka vërtetuar vazhdimisht se meriton plotësisht atë kuror. Bukuroshja shqiptare është zyrtarisht imazhi i brendit ndërkombëtar të veshjeve Tarik Edis 2024. Në nënshkëlqimin e dritave të Parisit dhe pasionit të sëkuqes së flakt, Paula duket rrezëllit se teksa pozon për brendin e njohur turk. Fotot dhe videot e fushatës kanë pushtuar billboardet e Stambollit, duke bërë që një tjetër bukuri shqiptare të shkëlqejë jashtë kufive. Kjo është një ëndër e shumë vajzave të reja, që Paula e ka bërë realitet duke theksuar edhe një herë që e bukura dhe modelingu janë pjesë e pandare jetës së saj. Por, për te këtyre projekteve të suksesshme, të shkrepjeve artistike të Endrit Mërtirit, përditshmëria e Paulës është me të tjera angazhime. Prej shumë kohësh ajo është pjesë e Kongresit Rinor Kombëtar, aty ku kontribuon dhe ngre zërin për të rinj shqiptar në kongreset europiane e jo vetëm. Nga xhaketa e zyrës në nxitjat e veshjeve glamur tashmë të brendeve ndërkombëtare, emri Paula Mehmetukaj tashmë ka marrë për masa të tjera. Shumë më tepër se thjesht një fituese e Miss Universe Albania. I diskutojmë dhe i tregojmë lezetshëm, siç ti thot vet ajo, Paula. Mirë se vjen, ja ku takojmi. Sërish së bashku, në super form, kinges, si gjithmonë. Ulemi dhe flasim sepse na ke munguar, u tërhoqe për ca kohë. Edhe ju mua më keni munguar shumë. Faleminderit, më vjen mirë. Kur është reciproke, po nga ke qenë, Paula, pse vendose të rishëshe? Me thënë drejtë, nuk vendosa të rishesha, pasi nuk e kam zakon të rishem, por ndonjëherë duhet të lësh pas diçka për të fokusuar diku tjetër. I tillë ishte dhe angazhimi im në punë, vendosa të fokusojmë në rritjen time profesionale. Për disa vitesh tani më jam pjesë e Kongresit Rinor Kombëtar, sikur se të gjithë e dim dhe kemi implementuar së fundmi titullin Tirana Kryeqyteti Europian i Rinisë, një titull tepër impenjativ i cili kërkonte përkushtimin tim maksimal për të arritur maksimumin. Kështu që vendosa që fokusi im të ishte puna, karriera dhe rritja ime profesionale. Një gjë shumë e mirë. Pra nuk është ashtu si zhduket, gjithmonë, pra që na u zhduk, Paula, është tërhiqur, apo në fakt, ka, ja, ty pjesa aktiviteteve, që të, do më thonë, çfarë bëni konkretisht në këtë kongresin rinor, një Paula që e kemi për te i kësaj veshjeve, apo si që mund t'jesh normalisht në setet fotografike, një Paula me kostum. Po, një Paula pak ndryshe nga ajo që ne kemi mësuar çojmë, por një Paula shumë e rritur profesionalisht, shumë e plotësuar. Kongresi Rinor Kombëtar më ka rritur shumë profesionalisht, ka bërë që Paula së fundi të marrë feedback-un e atij arsimimit, e dijes edhe e gjithçka që un kam investuar tek vetja ime. Është bukur në fakt i bësh të dyja, bjeta janë shumë të ndryshme, por më besoj që t'japin një emocion dhe një përgjegjësi shumë të bukur. Për mua rritja profesionale ka qenë faktori kyç dhe ajo që un kam dashur të arrij gjithmonë, kështu që vendosa që për një periudhë caktuar kohe të fokusoja këtu dhe të bëja më të mirën time këtu. Kam mësuar shumë nga Kongresi Rinor Kombëtar, kam punuar shumë, por dhe kam marrë shumë feedback, kështu që për mua ka qenë një eksperiencë e paharrueshme. Edhe punë, edhe shpërblim për gjithë angazhimin, edhe për kushtimin tënd. Megjithatë nuk mbetet mbrapa dhe kjo pjesë tjetër së fundmi e pjesës së modelingut, po themi, një markë shumë e njohur turke që të përzgjedh si imazh dhe të kemi imazh në mes të Stambollit. Po, ishte bukur të sheh ato billboardet ashtu aq të mëdha. Propozimi në fakt mua erdhi nga miku i më i mirë dhe fotografi i mirënjohur Endrit Mërtiri. Jam shumë e lumtur që Endri është pjesë e jetës time, jo vetëm profesionalisht, por edhe si mik shumë i mirë dhe jetën time personale.
të themi disa fakte në fakt, Endri po lë gjurëm në fotografinë dhe në modelingun shqiptar, duke quar atë për te kufive. Qartë, jam... dhe jo vetëm shqiptar, po, normalisht edhe me marka, po, firma shumë prestigjioze, jashtë, çmimet fituar, apo kopertina të rëndësishme, po, për revistave të huaja. Pa dyshim, është njëri shumë i disiplinuar, shumë i përkushtuar në punën që bën, dhe fokusuar... Dhe si është? Kështu, po themi, i but apo me kërkesa? Në pun nuk është i but, në pun nuk është i but, por si mik është njeriu më i mirë. Ashtu, e shoj që marrëdhënia, do më dhënë, ka normalisht shkon për te vetëm punës, edhe miqësisë me njëri tjetrin. Ai është miku i më i mirë, është gjithmonë aty për mua, edhe jam shumë e lumtur që është pjesë e jetës time. Okej, okay. Përveç, pra, do më dhe njemi në këtë bashkëpunim, ku ishte Endriti? Po. Si u përzjo dhe fakti që... Mua propozimi më erdhi nga Endriti, si kurse dhe thash pak më lartë, ishte një fushat maramënse, në fotografuam në Paris, ndërkohë që brendi Tarik e Diz është një brend me, që është based në Turqi, së fund me kanë dalë edhe billboardet në Stambol, edhe ishte shumë bukur të shihja ato billboardet bjeta, ashtu emocion shumë i veçantë. Kush përveç teje, kush është personi më i afërt që gëzohet për arritjet e tua, që emocionohet gjithashtu? Pa. Është familja ime, pa dyshim, është shtylla më e fortë që na mbajnë gjallë, çdo gjë i dedikohet atyre, pa dyshim. Gjithashtu një person shumë i veçantë jetën time është Dede Njona, motra ime e zemrës. U emocionua shumë fakti edhe ajo kur i pa të gjitha ato billboarde, dhe më vjen mirë që njerëzit rreth meje u bën të lumtur kur pan ato billboarde aq të bukura. Nga billboarde tek aktiviteti dhe angazhimi që them me kongresin rinor, dy aspekte që e plotësojnë njëra tjetrën. Pa. Besoj që keme për zemër, për treguar, pra që dhe bukuria, dhe puna, dhe angazhimi, rrinë të gjitha së bashku. Ne kemi folur dhe në këtë studio, në që kur u shpalla Miss Universe, kam pasur gjithmonë tendencën për treguar që e bukura është për te ati konceptit të imazhit, apo pamjes që ne shfaqim në momentin e parë. Mendoj që bukuria bita shumë më shumë, janë vlerat, është integriteti, është karakteri, është personaliteti dhe rritja profesionale dhe puna që ne bëjmë çdo ditë. Mendoj që duke pasur një background të mirë, një formim të mirë, një punë të mirë dhe duke punuar për të realizuar qëllimet tona, se jo çdo gjë në jetë vjen easy, duhen bërë ca sakrifica, duhet bërë pak punë që të jemi dikush i për të arritur aty ku duam. Dhe mendoj që kam arritur të gjej një të mesme të artë midis rritjes sime profesionale, angazhimeve të mia në projekte trinore dhe të qenurit pjesë e kongresit trinor kombëtar, dhe sigurisht duke mos lënë pas dore pasionin dhe hobin tim, që është fotografia, modelingu dhe pse jo televizioni. Ah, edhe pse jo televizioni. Çfarë ke parasysh, dëshirë? Sigurisht që dëshirat janë të mëdhaja, por për momentin jam e fokusuar, si që thash, mendoj që le të fillojmë njerë me modelingun, të bëjmë sa gjërat bukra njerë, tregojmë që i kemi të dyja edhe pjesën e backgroundit dhe punës që ne bëjmë, edhe pjesën e modelingut, dhe pasaj 2024 si alëm e të shojmë sa gjërat bukra. Për 2024, mirë, edhe pak ditë na duen për ti zbuluar. 2023, si të da cilësoje? Çfarë viti ka qenë për ty? I furishëm, një vit që kam dhënë dhe kam marrë shumë, kam mësuar shumë nga ky vit, kam mësuar shumë nga gjitha projektet që më janë besuar, kam mësuar shumë nga gjithë titullin, nga gjithë implementimi i titullit që ne kemi bërë si Kongres Rinor Kombëtar. Gjithashtu, fushata e madhe me Tarik e Diz do të lejë gjurmë karrierën time, kështu që ka qenë një vit mirë nga të dyja palët. Faleminderit, duaj me kaq. Jo pak. Për ditëshmëria jote cila është? Kur zgjohesh në mëngjes, kujdesi që duhet të tregosh për linjat? Pa dyshim. Unë zgjohem herët, dita ime fillon duke shkuar në zyrë herët, përpiqem që të konsumoj vakte sa më të shëndetshme, përpiqem që mos ta bëj skip palestrën kurr pas pune, ndonjëherë dhe më duhet ta bëj skip kur kam aktivitete apo projekte të ndryshme në modeling, por përpiqem që të paktën 3 deri në 4 herë në javë të jetë e domosdoshme. Palestra. Patjetër. Domosdoshme, okay. Të themi. Të përpiqem. Këte nevojshme, të do mos doshme ti, është po te kushimi, sakrifica që bënë? Ëmbëlsirat, unë i dua shumë ëmbëlsirat, por, do bëjmë si do bëjmë tani për vund në vit. Po, tani... Një të baklava, do të hamë. Në 10 pyetje të shpejta, ëndra jote më e madhe lidhet me? Me suksesin, pa dyshim. Njeriu për të cilin do të sakrifikoje gjithçka në jetën tënde, nëse do të ishte nevoja, është? Pa dyshim, familja ime.
kur do, si do, gjithmonë. Gjithmonë. E cekëm pak pjesën e ushimit, por një ushim nga i cili ke hequr dorë, vetëm për të qenë sa më në formë. Ëmbëlsirat. Ëmbëlsirat. Konkretisht? Çokoladat, pa dyshim. Çokoladat. Kur e shikon këshu nga largë. Qik, të shkelsyrin ajo. Udhëtimi më i bukur i 2023-shit ka qenë? Pa dyshim në Bruxelles, në European Youth Forum. Vërtet? Po. Isha përfaqësuese e kongresit shtetënor kombëtar. Ne prisnim Paula në pushime apo diku që ke shkuar. Kam udhëtuar shumë gjithë këtë vit për shkak të angazhimeve të punës dhe ka qenë një vit i mbushur me udhëtime pune. Sa mirë. Ju që e keni punën me udhëtime. Dhe ky ngelet më i bukur. Pse? Pse e veçon nga gjithë 2023-shit? Sepse të qenurit pjesë e European Youth Forum si përfaqësuese e kongresit shtetënor kombëtar, padyshim që ishte një trampolinë shumë e mirë për mua, për punën që u bëj, për angazhimin tim dhe për titullin që ne implementuam, kështu që për mua ishte diçka shumë e veçantë, më beso. Jo, të besoj, pa tjetër, po mendoja që gjithsesi në një palë pushime dhe e konkuronin, Paula. Me pumbjet, a vetëm pumbja. Udhëtimin më të bukur, dakord. Komplimenti më i ëmbël që ke marrë. Dhe që të ka përkëdhelur më shumë nga gjithë të tjerët, është? Komplimenti më i bukur që ka marrë, mendoj nga familja, ti e Bekim, nuk ka më bukur sa kur ta thot familja këtë gjë. Po lidhur me paraqitjen, çfarë vlerëson më shumë? Ka marrë një kompliment shumë të bukur gjatë pas fushatës të Arike Dizit, që asgjë më shumë nga ajo që ti meriton. Më besoj që aty, thash, prisa një koment të tipit shumë bukur, uaj, pash, jo, asgjë më shumë se nga ajo që ti meriton, ishte diçka që më... Më spikate. Okej, okay, e meritoj. Personi i fundit me të cilin ke shkruar në telefon është? Mami. Mami. Hyra në emision. Tre gjërat për të cilat nuk do të bëje asnjëherë kompromis në jetë. Për integritetin, për vlerat edhe personalitetin, sigurisht. Sa po të ndodh diçka, lajmin e parë për gëzime apo mërzitje e ndan me? Denjonën, motrën e zemrës. Motra, mami. Po. Puna. Kjo është rekëndçi. Denjona është motra ime e zemrës, është unë Denjonën kam mbi 10 vite që e njoh, është unë vërtet jam fëmijë vetëm. Mos e thash motra, më fal, po. Mike. Po. Vërtet jam fëmijë vetëm, por Zoti më ka bekuar me atë dhe jam shumë e lumtur që ajo është pjesë e jetës time. Gjëja e parë që i thua vetes çdo mëngjes. Life is beautiful. Po mundohem ta marr me pozitivitet ditën. Edhe fillojmë kështu me are, me gjëra të bukura vetë. Po pse duhet t'ia thuash vetes çdo mëngjes? Për të motivuar vetën. Çohesh nga gjumi kështu je nevrim, kështu me nerva fillimisht. Pak. Ato minutat e para pak, po pastaj e rikuperoj. Kështu që do ta marrësh veten pak me të mira. Tre gjëra që të motivojnë për të korrur më shumë sukses në karrierë janë: puna, puna, puna. Refreni prapë. Mikesha që është si motor, mami puna, dakord. Në 2024 do të doje? Do të kërkoja në fakt atë që i kërkoj Zotit çdo vit. Më jep shëndet se të tjerat ja arri vet. Kështu që patëm shëndet e pas këtë merrim. Më jep shëndet të tjerat i arri vet. Më thuaj dhuratën më të bukur që ke marrë për 2023-shin dhe dhuratën që pret për 2024-ën përveç kësaj që sapo the, sigurisht. Dhurata më e bukur kanë qenë ato billboardet, padyshim që Tarik e Dizi për mua ka qenë një super dhuratë dhe një super emocion shumë i madh. Për 2024-ën? Për 2024-ën pres në një projekt, padyshim projekte trinore që jam angazhuar çdo ditë, por pse jo dhe diçka të madhe në fushën e modelingut. Qartë. Dhe të televizionit që the, po që duhet presim 2020... Pak nga të dyja. Pak nga të dyja. Unë t'i uroj të dyja. Edhe të bëhet më e mira që të doj zemra për 2024-ën e më gjatë akoma. Edhe më vjen mirë që të pash, kështu drejt për së drejti. Edhe mua vjen mirë që jam prapë këtu mes jush edhe... Më vjen mirë që të shoh kaq bukur edhe kaq mirë. Faleminderit, faleminderit Paula. Të uroj shumë suksese, një vit të ri të gëzuar që nuk e di ku do ta festosh në Shqipëri me familjen. Në Shqipëri mendoj që Shqipëria ka vende shumë të bukura që ne ende nuk i kemi zbuluar siç duhet ose nuk i kemi promovuar, le të themi siç duhet. Mendoj që jemi një vend me bukuri marramendse dhe kjo tendenca për t'ikur jashtë për mua është e kot, pasi këtu çdo gjë është e bukur, kalohet shumë mirë dhe pse jo, e ku ka më bukur është ta kalim vitin e ri në vendin tonë, në Shqipërinë tonë kaq të bukur.
Okej. Te kjo vjali që dha Paula duat që ndrym, sepse pas pak, mas publiciteti do t'jem me një djalë të ri, me një djalë shqiptar, por që 10 vite më përpara e la Shqiprin për të shkuar drejt Anglis, ku ka realizime, ka arritje, me keqardhje larg Shqipëris me gjitha të, dhe për vetë atë kam iden dhe na tregon pas pak që rikthimi në gjirin e familjes, aq më tepër në këtë atmosferë festive dhe si që kërkon fund viti, është gjëja që shpirti ta do më shumë. Faleminderit edhe një herë Paula dhe shkojmë në ndërprerje publicitare, pas pak jemi me kampionin e Hollandës në boks, por me djalin shqiptar. Vjen arrëfen shumë çka pasaj.